Greg Rama në një lidhje, kush është vajza misterioze që e shoqëron në stadium, publikohet fotoja. E angazhuar me punët e tij dhe largëvëmendjes së medjave, Gregu, djali i kryeministrit Rama, rrallëshihet në publik, ndërsa në rrjetet sociale ai zgjedh të pasqyrojë më së shumti punët e tij krijuese. Kujtojmë se pas tërmetit të 26 nëntorit u zbulua se njëra nga vajzat që humbi jetën ishte partnerja e tij. Dhe që prej atij momenti asnjë detaj tjetër nuk ka qarkulluar në media për jetën e tij private. Ndaj këto foto bëjnë çudi tek kësaj she. Ditën e njëjtë djali Mathi Edi Ramës ka qenë në stadium për të parëndeshjen Tirana Partizani, por ajo që na bëri më shumë çudi është fakti që në krah të tij ishte një femër. Ashtu siç shihet edhe nga shkrepjet, Greg dhe vajza misterioze qëndrojnë ulur në krah të njëri tjetrit, të pashqetësuar nga sytë e kurështarëve. Nuk dihet asgjë për identitetin e brunes në krah të tij, duke shtuar edhe më shumë dyshimet se tashmë Greg ka një lidhje të re që nuk e fsheh.